Edhe presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta gjatë një konference për mediat hodhi dyshime se Edi Rama stadiumin në Athinë do ta mbush me qytetarë që jetojnë në Shqipëri dhe jo me emigrant në Greqi. Sipas tij, qindra patronazhist kanë ikur me autobus për të qenë në takim me Ramën. Tani, qindra mira patronazhist kanë kalu sot Kapshticën, kanë kalu edhe Kakavijën nga kjo bashkia e Meliqit, ku është pylli fazanëve. E dini që ka një pylli fazanësh atje? Po atje ka më shumë punësuar, janë 20 punësuar edhe 13 fazanë kanë ngelur. Pra këta 21 dolën aty për turit fazanët, e tjertë kanë bush autobuzat, edhe bashkët, edhe bashkia Korçës, i dinë ata që janë atje në doganë, edhe që të gjitha ata që jetojnë vete, edhe këte nga Gjirokastra,